Pero precisamente tiene pedagog, pravno vedete, Aleksandar Musiomadoris. Na koncu, tokie skambės antrišą, video akademijos studentų, mes įsiminom dar. Jūs indikom, jūs man dėmi įdūrų, nes nukuodėte situaciją, kur jau yra, aš efikas, kur studentai, ta duai markė masą, ką čia momentai įdūrų, kur tu markė? Ne nuk kemi në pozicionin për me gjuku që është vendimi i duhur, sepse vendimet merren nga njerëz të cilët ne besojmë që janë përgjegjshëm dhe kuptojnë edhe të mirat dhe pasojat, i vjen balans për një situatë që është e shnetshme dhe që nuk krijon dëme të pariparueshme në të nesërme. Pra ne besojmë që njerëzit të cilët kanë marrë përsipër përgjegjësinë për me çu përpara këtë punë. Sa kaq e gjithë problematika e ngritur sot është që apo ne mësot për nesër, apo kemi, si më thanë, të dhana të cilat na çojnë ne një muaj, dy muaj, tre muaj përpara që të marrim vendime se ç'do të ndodhi mas 2-3 muajsh dhe jo vetëm nesër. Pra gjithë problemi është nga e premtja për të hanën, ndrohet një strategji, ishe përgatitur një tjetër opsion, ai seminarave në klasë, pra në auditor dhe leksioneve online. Duket ata gjenë statistikat cilat sot për nesër kryen një lloj tremje, një lloj. Kjo pasaj ulet edhe dozën e besimit. Pra ne do të kishim preferuar të vazhdonim atë që komisioni ka dhënë, është i përgatitur shkencërisht në kohë, dinë të japë sinjale dhe ne përgatitemi si staf akademik pasaj që e së bashku me studentët në besim të plot të fillojmë një vit akademik ashtu si duhet filluar, pra studentët gati për me marrë dijen më të mirë të moshme që ne mund të ofrojmë. Tashi mësimi online dhe platformat online kanë një problem, e cila do të çojë patjetër edhe në rënien e cilësisë mësimdhënies, edhe të nxënës së rezultatit. Cili është problemi? Problemi është që çfarë do të konsiderojmë me platformë online? A përfshihet këtu mësimdhënia në kohë reale? Pra që pedagogu ka ndër veprim me studentin, apo thjesht ne aplodojmë materiale, pra vendosim materiale të cilët ne gjykojmë që mjaftojnë për një farë kohe, edhe deri një farë hapsine, që studentit përgatitet për me dhanë provimin nesër. Sa ka dija, nuk është vetëm ajo e zezat barë në shkrujtën, por dija është ndër veprimi që krijohet për gjatë seansave. Do të thotë kjo do të jetë një dije e mungume. Si do që tjetë, pavarësisht sa studio studenti, pavarësisht sa ne t'jemi gati për ne hedhë materiale. Sepse në auditorë zhvillohen disa gjëra tjera të cilat shkojnë për te asaj që është materiali i shkruajtur në akademik. Në krahun tjetër, unë do të kishe qenë partizani profesoratit të kishte punu në kohë për me unifiku, pra me njësu platformat atila të cilat vetë profesorati i filmon në midiset cilat janë të mirë organizume për digitalizimin e një orë mësimore. Do të të mos jetë random, se unë e gjithë akoma profesoratin sot gjithë Republikën e Shqipërisë, pavarësisht dikush Moodle, dikush Teams, dikush. Por që nuk është një njësëm, do të të The Great Courses, pra ka një seri në shtetë bashkume, pra kjo nuk është një seri re. Universitetet në gjithë botën kanë funksionuar edhe me kushte normale, po me opsione ndihmëse të mësimit online. Pa atje ka një përgatitje që me profesori, pra bëhet e kançme, 25 orë, dhe jo dikush që po flet, dhe pra të bëjmë të zgjuar edhe atë pjesën që i marrin. Pra të përpijemi të plotësojmë edhe pavarësisht se nuk jemi fizikisht present në një orë mësimore. Nuk e di sa e qartë, po. Dërkaq, cili është perceptimi vet studentëve duke parë parasysh që në Durrës mungon edhe konvikti, kur nga ana tjetër rreth 70% e studentëve që frekuentojnë Universitetin Aleksandër Musiu vinë nga rrethet? Unë jam i papërgatitur për me dhënë përgjigje për këtë. Do të thotë hyrje kategoria persona që nuk marrin përsipër për pa pas një anketim. Jo, në raport me diskutime, pra midis pedagogut dhe midis studentëve, sa pro janë? Studenti adhuron auditorin, dhe bërën në që ose ne harrojmë këtë pra, se është gjithmonë që është i përqasje. Profesorit i përqenë shkojnë në orë të mësimore, në që ose themi që profesorit nuk i përqenë të bëjmësim, atëherë edhe studentit nuk i përqenë të bëjmësim. Që ose profesorit adhuron, pra është përgatit që unë do të vijë aty dhe do të kemi një sans mërgu bushme, edhe studentit do vijë tjilë. Në që ose ne besojmë që kemi profesor tjilë, të cilët vijë me kënaqësinë auditor, atëherë
këto shënohen edhe nga studentët cilët kanë ardhur me medicinë auditore, kështu që unë besoj që studentët e duan auditorin në preferencë ndaj mësimit alternativ online. Sa mundësi kanë të rritë të sotëm, së mos ata që mbarojnë një universitet të taktuar, një dek të taktuar, pra për të gjithur vetën në Shqipëri? Pa, do të qasë në rrëshe. Sa për studentët që në auditor, pra në vitë parë, janë të jetë qartë që shdo në e bo me jetë atyre? Sa? Pra, unë i gjejë shumë pak. Pra e shkriju një loj rrjete e cila ka ngjyrë të errët. Do thotë, në Shqipëri nuk jetohet, në Shqipëri nuk bëhet, kemi artu se s'na doli atje, qofim një artë marim diplomën t'ikim. Do thotë e shkriju një psikoze përgjishme që e t'ikim, po se ku, se si, sa ka që kjo për këtë e pasaj edhe në vitet e studimit, pra në gjatë kohë studimit, ti e reflekton që shiko se nuk që e ka puna thjesht me ikse, shok të mi që shkun, nuk është se po mjapin drita, fort jeshi i legjia dhe ati përbohet. Numre të regojnë që, kjo nuk përna, numre të regojnë që studentet tanë, pavarësi se marrë një diplomë këtu, pavarësi se janë fruti i një pune dhe investimi shumë të malë nga gjithë shëtë një. Po të në t'ikin. Unë e më shumë i kejtë ardhëm për këtë. Anë të futesh në auditorat, shokur student që du me ikë, edhe ti me ndonë që i këta në 18-19 vjeçkare tonë që ne kemi rritë edhe nesër me zishtë presim që këto të vazhdojnë, të jetojnë njëtën këtu, të njizin familje, të shtojnë numërin tonë, me apin me si kur i shokin më rrugë, dhe me ndonë. Shutim nga gjithë, 23 vjeqë dhe tje, pa rinjë një qytetë. Tërko, ju jeni një model në këtë këndërshtim për studentët, sepse keni studiuar jashtë dhe pastaj një rikthyer në Shqipëri. Cile do të ishin arsyet që ju do të jepni të këtyre të rinjve që janë auditore për të mos u larguar nga vendi ose tek e fundit të kthehen për të ndërthuar, për të bërë këtë vend? Arsyeja është shumë e rëndësishme. Domethënë, a keni ndërtuar ndonjëherë me veten tuaj? Do thotë, njeriu bën investimin e vet. Pra, është investim i shoqërisë. Arsimi i mirë. Po sa ka gjesh investimi edhe jote, se është edhe koha jote. A dhe ti gjykon se ku do të doje ta jepje, si me thënë të merë frytet e këti investimit. Dhe frytet e investimit nuk janë thjesht edhe frytet monetarë, për nuk është thjesht një pak. Po është nivelli mirëqenie si ti ditë kryosh. A dhe këtu futet familja. Babi nanë nuk e ku gjemë botë. Këtu futen njerëzit e dashën cilët, me cilët ti një gjizë një kulturë. Shumë e rëndësishme kjo, sepse për plasit kulturore tjetër kund. Sa ka që unë se kam kultu në iherë, po unë kam marrë në parajsë, pra dursi është parajsë, jo. Qo për klim, qo për njerës, qo për mikpritje, qo për qëtësi. E do paska, si me thënë, do tjetë shumë e rëndësishme që ne këtë parajsë ta, si me thënë, jo vetëm nga në artistike të temi që jemi parajsë. Por në gjishtë jetë është shumë e vogël, jetë është si me thënë një sekuensë, një... Dhe këtë jetë duhet me të ujë intensivisht. Unë besoj që këtu në Shqipëni jetohet ma intensivisht se sa diku jetë, kam qenë dhe atje. Po pse jo këtu? Po ju thatë që Durrës është parajsa, pra është një arsye për të qëndruar këtu. Ne jemi parajsë. Unë besoj këtu. Po. Një Durrës pas tërmetit dhe pas izolimit të COVID-19, sa ndryshë është nga Durrësi i viteve të fëmijërisë? Asë pak, do t'jem shumë i drejtuar drejtë kjo dhe do doja që, si me thanë njerëzit, sa ma tepër komplikojnë gjarat, aq ma tepër nuk e kuptojnë se që po thanë vetë. Gjësori një gjarë e shumë e thjeshtë. Ne kemi 4 element me cilët po morën pozitivisht krejmë jetë, po i neglizhuam për këtë në vdekje. Tokën, ajri, ujë, zjarë. Ti jetosh një qytet pa vëmendjen e tokës dhe problematikat që ka toka. Ti e din fort mirë që është një qytet i përmirësuar, është një qytet që i ekspozuar ndaj lëvizjeve tektonike dhe tërmeteve, dhe mos ta vesh re, pra mos kesh idenë minimale se si janë ndërtuar këto 150 vjet paktën godina Durrës, një ditë pritë që do të ndodhi që të ekspozohesh ndaj problematikave që janë krijuar dhe ti ishe i pavëmendshëm, do të thotë ti ignorove se ç'ndodhi. Është një qytet i cili unë nuk gjej shka zjarri. Pra ti e kompleti pavëmendshëm ndaj zjarrit, do përesësh që do të ndodhë zjarri, nga 40 ditësh më shumë qejf kur bie zjarri, domethënë
zhytmashëm. Kemi ujin, ku do depozita, po s'ka një institucion i cili certifikon që ujin depozit, ujë që të vjetë në shpi, është një ujë cili mund të konsumohet. Dhe këtu s'ka nevoj me lëviz gjithë si, pra me bomuskuj, si vitet 90, që mushin bidona ujë dhe si edhe bidona ujë të blenë. Ti e merë nga thamë, ti e merë nga dushi. Pra, dhe të këfonit ajri që edhe në situatë aktuale. Para cilë të cisi ajrit, në gjyretin tonë, të shma nejmin brej vetit, po ajri nuk kupton të edhe me pasërtia ajrit se që ti e brej vetit. Po edhe historit tjeta, pandemije. Qfar të bërë, si do rakosh? Unë preferoj të jetoj një qytet i cili është zgjuar, jo i fjetur. Po që qyteti zgjuar, do të që po meret me këto 4 elementë. Po që i fjetur, do të që nuk po ishat. Parajsa, do të që ti e shion, se ti mund të jetosh edhe në parajsa dhe tu shion e në ferë. Pra, në njërën kemi natyra nga në tjetër një rion. Sa dëmë këj fundit i ka për asaj që ka bujarishme ka ofruar? Po shpari njëri o vetë është pjesë e natyres. Do të në qovë sa jeshe vetëm ndarë, pra njëri o si qene, qovë sa jeshe vetëm ndarë nga natyra, atëre që në këtë moment i ka bota. Sepse ne jemi simbioz, ne jemi një, nuk jemi ndarë. Po ndave ti, natyra vetë nuk përështë dhe. Dhe në këtë moment atëre ti fillon edhe abuzon, ti mendojnë që ndërtimi një godine ku unë të fusë kokën, kupton që unë jam i huj me bashketusin të jemi cili është komëshiru jemi, kryon qene cilat hypim në një katë, po nuk kuptojmë po të njëtin katë, pra nuk njifemi, nuk shkëmbemi, nuk mendojmë që po bashketojmë pra kondominio. Dhe njëri unë që ose nuk përpikjet, dhe vanë, Ervina ta thëmë në nëndryshe. Zanafila e shdo drejtusi qytetit, se besoj që këtu këtë do në ju. Është kuptoj që aji është aty për atë njëri unë, aji është aty për atë personin i cili është qene marë nësishme e kësaj si për marë që ju, ose për jesie që ju ka marë për siver, po themi drejtimi, dhe jo një personin vetë. Në kraun tjetër, në qovë se unë nuk e njohë, që gjithmonë e ime është në fokus, pra kanë fokus mirëqenin e ti, atërë gjdo levizje ime është kotë. Pra në qovë se në fundore në nuk kemi mirëqenin qytetarit, atërë gjdo tjetër është kotë. Qovë pasaj korruptive, po është korruptive që në momenti që jasë kanë fokus atë. Pra jetë të dyre mirë shumë përkthet me para, mund përkthet edhe me një mbytje. Betoni, që është betoni? Betoni vetë vetë mund të kishe kryu dhe jetë. Edhe kryonë që më thanë mundësi për me jetu. Pra është një strukturë që vetë vetë nuk përdanë, po si e përdorë? Që ose e përdorë për me mytë, atëherë ke kryu dheke. Kërko, ju jeni pjesë e listës e kandidatë për deputet të Partisë Demokratike. Qa një shtimu në këtë zgjedhje dhe në këtë rikësim dhe pësemi, sepse emri juaj nuk është i pa njohur në politikë? Unë, Antarësia Partisë Demokratike, në që se më lehonë në shkurtimisht i dalë edhe ma qarë. Njerëz dhe shamirës cilët ku kanë mardhene personale dhe mendoj që unë do mund t'i përfajsoja. Shko në përpozim, gjykova që plëson një seri kushtës që është nëndos nga Kërësia Partisë Demokratike, vjen në durës edhe pyte dhe njëherë ndërësia, pra ju si gjykone, do t'i përqende, dhe kalion përqesin asaj që ne quen vot besim negativ. Emri më rikëthejt në Tiranë, ku komisioni, të shma, unë nuk e di që e ka kalu dhe këtë faza, pa jo, ka përgatit një listë, cilën e ka quë kërësis dhe kërëtarit, ku organet kompetente do të marrë një vendim nesër. A do t'jetë i përfshim në një listë përfajsime, apo jo. Për mu interesi shkon dhe rikëtu. Pra që antërësia, pra ka njërës se cilët janë dëshamirës për vetën e tyne, sepse me apësh një përgjësi nuk do të tje dëshamirës për mu, pra i dëshamirës për vetën. Dhe unë pranova që të marrë përgjësin për qivër. Si kurse, faza e fundit ishë shumë rëndësishme për mu, pra nuk pat një votbesim negativ, e cilëm përgjëhu, pra faleminderit shumë që ju mendoni, edhe ju që s'keni propozu, mendoni që unë mund t'ju përvajsoj. A do t'jetë në listë finale, apo nuk do t'jetë në listë finale, për mu nuk ka rëndësi. Po ka një fakt që ju jeni nga më të votuarit në këtë listë
Paragrafe. Nuk, Ervina, kjo më vjen vetëm me kuptu që nokta 1, 2, 3, 4 gjëra i pas kanë po mirë, dhe ata që kanë menu që unë s'duhet jem aty, më kanë dhënë sinjal që unë të reflektoj që, po mirë, cila është e gjëra, si i keni menu ju që ju? Jo, në votbesim them, jo në votimi negativ, pra, ju jeni nga emrat jo, në përpëruar. Ate themem, edhe unë, dhe përgjën, njerëzit... Pra, njerëzit më kanë dhënë të kuptoj që presin një persona, ose një seri persona, të cilat kanë një 3-4 element, cilat i kanë gjithë këmonë. Nuk është shumë personale kjo. Pra, njëri u përmori personale kjo është me 2 vjetën qepë, ose nuk është personale. Ata kanë gjyku që ne do donim një person një 2-3-4. Edhe për mu kjo është fitore, sepse i shohet një sinjal leadershipit për dësi, përpiqun i gjeni persona tjilë. E sa kaj, e lezon edhe grupimi tjetër. Pra edhe grupimet e tjera lezon si është preferenca njerëzit, pra shtarë do donim këtë njerëz. Në qëse du me bo punë, në qëse s'du me bo punë, pasaj të vazhdojnë me stereotipit e vete. Sa kaq, për me dhanë përgjigjet pjesës fundore. Para 4 vitesh, unë vendosa që mos të më qifja në auditoreve. Kjo që e shpërej që më thoshin mishtë. Pra mos më qif në auditore, në dilë se kemi nevojë dhe. Unë nuk besoj si shumë qek, po unë besoj që unë kisha një mision për me kryo, dhe kjo ishte dhe arsye pse erdha. Pra, hapja, lajmi hapjes universitetit, ishte sinjali që unë prisja dhe më në fund u ktheva. Dhe këto vide ishin totalisht për universitetin. Të ngrejmë universitetin e Durrësit, pra përpiqemi të bëjmë më të mirën që në shpinë tonë, fëmijët tonë, nesër dhe jo vetëm, fëmijët, pa dhe grupe tjera në interesit, të jenë një partner, një pra, në rrjetin e dijes, universiteti ka një rol shumë thelpsor, pra në jetën e një qytetit. Universiteti duhet jetë epi qendra dhe jo, sepse aty po formohet dhe aty merren gjithë informacioni. Aty ofrohen produkte. Pra ne them, nofta pa egzageroj pak të rolin, po unë nuk i kënë time kështu e shokë. Pra ne kemi nevojë për mësus, ne kemi nevojë për njerëz cilët nuk flasin për tash, ne flasin për ku po shkojmë, për atë që ne njohim si vizion. E bëjnë qartë dhe shtrojnë këtë rrugë, gjejnë formula që njerëzit përfshihen dhe të pozisin gjithë një drejtim. Pra ne kemi nevojë për administrator, nuk kemi nevojë për menaxher, ne kemi nevojë për mësues. Pra kemi nevojë për udhëheqës. Por udhëheqësi më i mirë është ai i cili e përmbys piramidën. Ai i cili vetë në dispozicion që të tjerët të bëjnë punën për cilën ata dinë më mirë. Kryebashkiak apo deputet? Kush jep më tepër mundësi për të dhënë për qytetin? Po, unë besoj gjithmonë që njerëzit jetojnë në qytet. Domthonë, këtu do të hynim pasaj diskutime të gjata. Domthonë, kryetari i bashkisë është ai i cili përcakton me veprime konkrete jetën. Deputeti krijon korniza. Ne akoma nuk kemi deputet të mirë fillt. Do të thotë, vetë njerëzit që ose dhe pyzësh, se shfaj e tyne, shfaj e tyne që nuk e kuptojnë rolin specifik që ka deputeti, i cili është një person i formun dhe është ligjvanës, nuk është debatus, nuk është kupendor, është ligjvanës. Dhe në një shoqëni e cila do në tesi për para, deputeti nuk e kandaron me qeverisin. Ligjvanësi është një grupim partijak, pra partijit të caktume, të cilat vjen aty me shporta elektorale të caktume, dhe lenjë një qeverisje e cila është jo partijake, me kryeministër jo partijake, par është një person totalisht teknician, i cili vepron me përgjësi si CEO një kompanije bashkë me menajmendin. Dhe grupi aksionerëve janë ata që janë përfaqësuesit e që ne njohim si deputet. Kjo do të bënte ndarjen e pushtetit dhe kjo do të bënte që secila nga partitë ndjehej qoftë në pozitë, qoftë në opozitë, përsa i përket çështjeve të ndryshme që kanë lidhur me shkollën elektorale. Nofta do të ishte një mendësi e re. Ne kam kërkuar edhe para 4 vjetësh, para kam thënë që ka ardhur koha në Shqipëri dhe provoj shumë. Megjithatë kjo do të ishte makro, kjo do të ishte një mënyrë të menduari që unë kur shkoj të zgjedh deputetin të kuptoj që ky është një ligjvanës. S'ka nevojë të jetë as llafazanxhi, as person që do të sjellë hallet e shtëpisë dhe i çojmë në parlament, se kjo s'ka kuptim. Kurse kryetari i bashkisë është një person i cili
duhet të harroj që është administrator, duhet të harroj që është menaxher, po duhet jetë lead, pra duhet jetë udhë heqës me një grup ku përfshin të gjithë qytetarët tashmë që është udhë heqë. Për secilin nga qytetarët duhet ndjeje që ai është që po e çon ndryshimin përpara, ai po e çon përpara këtë qytet sepse tek fundi për jetën e tij. Pra mos harrojmë mirëqenien e qytetarëve të fokusit. Pra unë kërkoja, do preferoja më tepër një kryetar bashkie sepse këtu e shoh që mund të jetë më e prekshme, ajo që mund bësh sikurse nofta ka ardhë koha që edhe i që unë kam shkuar dikur si vizion andre, pra ndurë si andre europianve, ku vlerat e antiketetit, që, ku është antiketetit, ftojnë për zhvillim që ndryshëm, pra për një zhvillim të ati edhe cili nesër të regon, dhe rritet një mirëqenie e qytetarëve. Sa më tepër flasim, aq më tepër e kompleksojmë situatën, po unë besoj që kryetari i bashkisë nuk është njeriu më i parë dhe më i rëndësishëm i qytetit, është më humile, më i thjeshtë. Ligjëpunësit e sotëm, sa legjitim janë? Po, pitë konkretisht. Po, po. Ligjëpunësit që janë konkretisht tani në përmënë? Legjitimiteti humet në momentin që ka një krizë besime. Legjitimiteti ka lidhe me besimin, nuk ka lidhe me ligji ma lejon. Sa besim ka në sot qytetarët e këta ligjë vëndës? Besimin qytetarët e tregun vazhdimësi. Atë një, ata që përfaqësonin një pjesë qytetarëve, nuk gjetën gjuhën e përbashkët me pjesën tjetër që përfaqësonin një tjetër grupim qytetarëve, njëra palu largu, legjitimiteti mbije. Momentin që palja do bëj do të bëj një krasje. Në një familje ku burrë e gru, njërën e për ty në largohet për shpije, sa legjitime është familja? Pra ti mund t'jesh baba i fëmijëve, po nuk je burri im. Ti mund t'jesh përfaqësues i popullit, po nuk je më deputet, sepse ka rënë parlamenti. Ka rënë institucionin në cilën ti bën pjesë. Ti mund t'kesh marrë votat, okej, po, ngrejnë e ra. Që të thotë, u bën mirë që u larguan nga Kuvendi i Shqipërisë për procesin e Partisë Demokratike? Zëtë e lisinës. Në kohë caktume, njerën caktume kanë kriju bukë caktume. Popullit e Shqipë u shetë me bukën, që ato kanë bu shumë gabim që dorë nga parlamenti. Pra, gjithë kumë po të gjosh, është për një jita me se le. Sa gabim bom, se ne i thamë që mos e boni, nërë kontare, kontare gjithë. Unë vjetë që ndroj në qoset Lidershipi Partisë Demokratike, deputetet që kanë qenë prezent atje. Kanë gjyku dhe kanë dje që aktet e tyne nuk janë të realizueshme në këtë klimë, në këtë situatë, në këtë set marrëdhënieshi i cili ishte në atë kohë. Pra ne nga mrapa mund të gjykojmë me kohëra tjera, vejnë kontekst, edhe po të kuptojmë arsyet e mëdha cilët ato paraqiten për me ndarja parlamentit, historia vazhdon të jetë po e njëjta. Qose kanë përkrah për një tretë herë, do t'i përkrah dhe sot për vendimin që ata kanë marrë. A duhet kishte ndonjë ndryshe? Patjetër që duhet të kishte ndonjë ndryshe. Pra me largimin e një force politike e cila që në ekstrem vendimarrjen, pra ne nuk jemi më në shtëpi, një nga prindët largohet nga shtëpia, atëherë edhe prindi tjetër duhet të kuptonte që unë duhet marr masa, që jo me kokëforci, jo me plotësime sekondare të bëj me një ta shtyjmë edhe 2 vjet, po në kohë reale të është, okej, okay, edhe herë nga e parë, futemi si edhe, shumim si jemi. Ju përmendët dhe kontarët, sa vëndë, ose sa e ka ndryshuar të historinë tonë? Ne kemi dhanë më tepër hapsin që ata të klasin edhe të herë, kur mirë do të ishi që ata të ndjonin. Do të të... Ne nuk kemi qenë qartë me veten tonë, çfarë duam që ata të bëjnë në një moment sekund. Ata nuk kanë qenë qartë deri ku ne duam që ata të përfshihen. Kjo histori mos kuptimi ka bërë që diku të dalin ato bosh, pra kanë ndërhyrë dhe kanë vepruar më me forcë ose më ndjeshëm se sa duhet të kishin ndërhyrë. Në kushte tjera kemi prit një ndërhyrje pa ato s'kan kuptuar që ne po presim që ata të thënë fjalën e tyre. E kjo histori, si me thamë, është përbime. Dhe nërkomtarët, i kemi bo prezent një të në tonë,
t'i japim me kuptu që janë miqë tonë, po sa ka që dhe miqëve duhet me i tregu që pozicionet e të shkry, dhe të falenderoj shumë që e miku im, për kohët që unë do të tregoj që kam nevoj për ty. Çdo ditë, prezenca jote, nuk jemi një familje, nuk e pjesë e shpisë, jemi miku im. Nuk e disa qërti, që e kemë. A kemi thotë në mësime ndërkombëtare dhe si vjetë dhe të botëm? Sigurisht të kemi referuar si jetin me presidenciali në Amerikë, së fundë. Unë nuk besoj që ka një vjetë dhe botë, që ku tim ka vjetë dhe botë? Nuk timin asaj që ka pretendon sot presidenti aktuar në Trump. Aj, po do me ngjua pjesën në ndjeje, jo pjesën me. D'akord. Okej. Presidenti Trump ka një temperament vetëm. E shfaqet edhe kësaj radhe. Pak i nxitum, pak me vrap, pak me... Vjen edhe për një përmirimi ti si një biznesmen, si i parë, një kompanije, po sa kaq. Kjo nuk është një kompani, kjo është. Meri ke qëtë natë, unë e noqët, që i u shpre para kohë. Edhe të shi duhet me ndjek, që si nga ku ishim gati përfitore dhe hedhën për shikëzjarë po presin, të shi jemi në pozicionin që nofta. Me qëto unë nuk besoj që Amerika është veni ku ne do të shkojmë një heshtë. Pra ne presim, mësojmë vazhdimisht, se si edhe në momentet delikate të kësaj natyre ku njerëz sa këtu në vipin politikë edhe guzën të ngasmojnë sistemin, ata din të qetësojnë në gjakrat, din të vërtetojnë që ne kemi institucionet edhe do të ndjekim këtë pjesë dhe në fund, që u duke të gjuhë qytetarët me votën më të fundit ti, që u duke shkuat edhe në instancat më të larta, gjykatë supreme, për me tanë atje ku ne mendojmë që nuk jemi dakordsi në mendimet tona elektorale, demokratike. Nërko, presidenti Trump vjen nga fusha e bizneset, ndërsa në Shqipëri ka një debat që vjen në pandur prerje, në faktin që biznesi apo deputetët që merren me biznes nuk duhet të jenë pjesë e politikës. Si e shikoni ju këtë? Është pak një shumë e ngjashme se që deputetit nuk duhet ketë formim më të vogël, më të madh se sa. Qeni biznesmen, qeni një person i cili ka tregu në jetën e vet që di të bëjë gjëra të mirë. Është një person për në duar tregit. Do të thotë, ne kemi nevojë për njerëz që din të tregojnë që din me i bëjë gjëra të mirë. Qeni të angazhuar në botën e paras, jo të dyrë njësh kupton që ti e personi cili e ke kërku këtë pare në forma nga ma të poshtrat. Për më të ke qenë shumë i njërëshëm dhe je rrasë suksesi. Ne kemi nevojë për njërës tjilë. Sa ka që qenit një person me 8 klasë shkollë, 9 klasë, por një të ta dhe je një familjarin mrekullueshëm. Je i pari fisitat në umësi, për më mendime dint, është një rrasë suksesi. Për mu, kur njerëzit mendojnë të delegojnë, sepse gjatë votimit kjo pohet, ata duhet njofi njerë jonë, pra duhet i jebet kohë këtyre njerëzve, që me qarkun ku ato do të vendohësen, në zonën ku ato mendohë që mund të gjenë të ngjashmit të tyre, pra cilët ata mund të i përfajsonit më lehtësisht, këto emra dalin në kohë. Dhe këto njerëz të kenë mbjellë që të vi momenti sot të dinë shme të regu që kam bjellë dhe të dinë të korin. Pra nuk është pushata elektorale në nësipin e një partije që partija vjel vota dhe si masë rënkimi ti të shqim përfiton nga partija. Por për kundra zi, jemi njëra si besojmë nga informimet në ryshme që ne kemi dhanë derim sot dhe kemi dhanë shemur pozitiv dhe mund vlerësohemi. Pra tu, biznesmen, mjek, njerës, dje dashës për nofta jo me arsimin të kopsiton. Të gjithë janë mjë pritëm. Nëse ku të këtë pjesën e. Si të ndërtuar në fushatë elektorale, se në Shqipëri ka modele të pa fundëna? Ju nëse do të ishit pra në vijinësin asaj kandidatë për deputet, si të ndërtojnë në fushatë të tua elektorale? Mardane në shumë e thjeshtë, Elvino. Unë jam i person që mendoj që në jetën time kam bëjë 1-3 gram punë. Në momenti që ti vendosesh në një zonë caktume,
koka lart, shkoki njerëzit, takoj njerëzit. Në qovë se koka është ullë, pra në qovë se ti e ndjenë që shikoj se mund kam futu se kam bo një hokus pokus, atër nuk do dhe takosh njerëzit. Pra për mua alfa dhe omega ngellen të shko, takoj njerëzit. Jepi dorën njerëzit. Pyti njerëzit si janë. Kërkoj njerëzve mend se si ata mund bëhen pjesë si më thanë, e tardhë në shtynë e nesër. Sepse njerëzit ndjehen përshtuar, nuk është puna si ti shkon në parlament edhe çipon ti njerëzve. Jo, jo, puna është si ata mund të aksesojnë përmes teje që ato të bëjnë punën që duhet bëjnë. Po do të thonë ka një barazim midis forcës politike dhe përfaqësuesit. Si mund të rregullohet, sigurisht në libër nuk mund të jetë peshore, po si mundet që edhe individi që përfaqëson dhe partia të jenë në një zë? Në qo se partia përbohet nga individ, atëherë janë një zë. Po jo që se individi... Në qo se individi do të bëhet pjesë e një partia, në ofta mund mos jenë një zë. Po pra, që do të thonë? Pra, thamë ma thjeshtë. Thamë ma thjeshtë. Universiteti përbohet nga pedagogët dhe studentët, nuk përbohet nga ngërginat. Pedagogët dhe studentët. Në qo se unë ndjejmë pjesë e institucionit, pra në qovë se unë jam pjesë përbërëse, do të kam rol për me lujtë, jam aktor dhe faktor, pra unë i vidit partijës, jam i ngjushëm, pra gjohëm, jam një personi cili kam të gjithë rrugët habërë që i zanë njëm, si më tanë, të gjohët dhe të vendosë një partijë. Atëherë partijë përbohet në njerës. Në të kundër tënë, janë njerës që i vinë vërdalë për të një partijë. Po këto si janë ma pjesë e partijës. Me jetë të, në këto moment, po krijohen partitë të vogla që dalin që në qitë nga partia demokratike. E dëmton kjo në kundërshtrimin tuaj të ardhme në partitë demokratike? Po nuk dalin nga partia demokratike. Janë element që vinë nga partia demokratike. Këto janë njerës të cilët ka një pasunime vete, se cili për njerës ka një pasunime vete. Pra ka të gjithë kontributet e ti dhe gjithë mëkatet e ti. Kjo është pasunia e personit, pra edhe mëkati. Dhe janë personat cilët gjykojnë që ata janë akoma në thirrje, pra ka një thirrje të mrenshme, e cila ka qenë nofta dhe thirrje e para x kohësh kur ata u aktivizuan për herë të parë. Këto persona mund të kenë gjyku që një x kohë të japin kontributin për një partije, sot gjykojnë që kontributit t'yne nuk është më një mirë pritun, gjykojnë ata. Kjo është pjesë pëse për me... Edhe kjo është politika. Pra diskutojmë që a jemi apo si jemi në gjykime të sakta. Edhe sot gjykojnë që në përmjet një informacionit të ri, ata mund të realizojnë këtë punë. Pra thirrje në dyne. Në që ose do të shkojmë kësaj linje ndërshmërie, pra që i personi një vetëm, një vetë thirrjen, po sa ka që realizimin e thirrjes e bazon kjo pasunie që i ka, atëherë personi është i mirëprit në çdo kohë. Në qovë se personi është thirrë nga të tjerë, edhe po i shkon një thirrje tjetër, që është turbullohë ujin dhe shofim se çno, krijo pole force, që ne esër pasaj ne ta tregojmë venin se ku e ke, kjo pasaj nuk më duke se kur ka lidhe me personin, edhe nuk më duke se kur ka lidhe me pasonin e personit, ka lidhe me një lojtari rradhës në një fushë të ndyrë, ku është zezë e gri, jo zezë e bardhë. Një të synojnë votat e djathta, ka do të që mund të dëmëtojnë për të demokratikë në zezë? Nuk e shofë e shumë. Nuk e shofë që synojnë votat e djathta. Unë e shofë që synojnë... Ne kemi një thire, në version e parë, atërë ju si gjendeni. Unë të regoj që i mund të realizoj. Ne kemi një gjasë me thire. Atër e këtu pasaj futen edhe mbledhin të gjithë lumin e shiknis, i cili është heq nga një vend pune, ku kjo zotinja, apo kjo zonja, i ka fut diku në pun, apo i ka bot sa mere, tjere, tjere. Do të gjose partia kryohet me një mision, është një pritun. Gjose ka partia kryohet për me të rritë gjitha ta cilët ka një vojshë e medje, atër e kjo nuk është majhë me pritun. Pra nuk besoj që ato përmarin votat të djata, apo përmarin votat njerëzisht të cilët akoma nuk janë zhjuar për me kuptu që aji është pjesë rëndësishme në kësaj shoqënie. Është i qef me hedhun, është i hedhun, është ndjeti për kisun. Po e kërkon këtë tjetëri, nuk e kërkon këtë vdetje. Është e partinë si një burim që nesër mund të kapë një pozicion pune, jo si një kontributor, jo si një pjesë aktive në partisë. Në kundërshtimin tuaj, kur ishte në këtë fazë,
Duhet që të dëmsh probleme në ta që janë pranë partive, njënë si militanë, nëse shumë ditë partive të ndryshme në momentin që partia të tyre vjenë në kushtet? Kjo pjesa e militantit ka lidhë për milisinë. Në ofta më sërët vjetër ka artë, po, me zëru këtë pjesën e militantët. Këta e njerës i puna ime, që i vinë nga një jam i punësun, diku, për një institucion, dhe mendoj që i t'jap një kontribut. Në qovë se personi ka ardhë dhe dy për miljet, i them punën e esër. Dhe shëknia jo nuk është më rejru, nuk e lidhë me militantët një partijë apo i tjetër. Shëknia jo duhet të reflektoj forë që njerësit punësohen si mas meritës, jo si pas përkacis ku i përketi. Qëfar kontributi ka dhanë një fushat se punën si tjetër. Kjo pjesë do të marrë fund nuk. Jam i prirur që kur ne zgjedhim njerëz, si tash parë për kryetarin e bashkisë, ti mundsoj të gjithë njerëzve që ata të realizojnë ato për cilën ato janë më mirë për ne. Po. Ti hapi syt, ti edukoj, ti të mësues. Në të kundërt, i Hasanit apo i Ismetes, kjo pjesë do të shkojë si herë përpara. Se rotacioni politik është shumë i natyrshëm dhe duhet të jetë shumë natyrshëm. Po jo me kostë njerëzore, ku militanti lufton për me rujt ekzistencën e vetë, s'po të mirë qenën ekzistencën. Dashi pa dashi, ju keni zgjedhur të jeni një misionar, pra dhe si pedagog, edhe në rastin tjetër, kur futem në pushën e politikës. Si do të ishte mesazhi juaj për të rinë në përgjithësi, po dhe për të gjithë ata që besojnë tek ju? Zgjone. Wake up. Domethënë, kuptoni peshën specifike që ju keni këtë gjithë njërë. Këtë gjithë jetë ajurit, mos e lini jetën që ta bëjnë tjerën, bëjnë një petë. Një vetë vetën, një ati ku ke forse dhe tue, gjoj ma te për pjesën e angjilit se sa pjesën e djallit. Mos u bo pjesë e energjive negative. Ndërgoj njerëzve cilët janë mishkranës, femine, gjak pjerës, thonë të kusht tjetër, histori e shpaj njëta, të tresin, edhe ti në funditës i e askush. Bo dikush, bo vetër. Në rolin e të fengokur, që për në të vendosni? Sigurisht kjo kuptohet në metaforike, shoqërisë civile sot në Shqipëri. 4.5. Po shumë, pas e shumë në vështirë me marë 4. Unë besoj që e një grup njerëzit të marginalizumë, të cilët përpishen për me dhanë disa sinjale, po në pa mundësi ngerin pjesë e granteve dhe donacioneve. Kushti e plëmoshën, do të kërkoj edhe llojin ushqimit që ideal është. A duhet këtë një ligj që ta rregulloj pikërisht këtë terrenin e krijuar prej... Ka nevojë për ligj, ka nevojë për të kundërtën. Është para ajo për cilën po flasim më vjen. Do thotë, jepi njerëzit mundësinë dhe jepi dinjitetin që të bëjnë gjëra për cilat ata janë thirrë. Pra nëse dikush është mbrojtur një organizatë sepse i beson që i gratë duhet mbrojt apo shoqënia duhet zgjuar apo pra ne kemi lloj-lloj shoqatash. Atëherë mbështetë këto njerëz dhe jepi mundësinë që mos ngjerim prej donacionet një ambasada për një tjetër, për një prej se këtu, jepi ati këto para. Jepi ati këtë mështetit që ato të bëjnë këtë punë. Tregoj që ne jemi të hapur dhe ne jemi, si më thanë, pjesë e një rjetit për bashkët. Jo me fjalë, me vepra. Bej njerëzit në dispozicion. Po media e meritën etiketimin e kryeministrit Kazan sot? Po Kazani së gjithë këtë. Ja. Në Kazan e mi u shiju gjithë jetën. Fakti që kërë ministri mund përferoj të nxerë më presion. Në shushim në shpetë, Kazan e shushim më e shneshëm. Ideja është e tjilë. Pavërsi shumë orit, ori që edhe të rishikusit në kësë kërta shopin që eshim e ne. Mu nuk më përqenë që një person në momentin që i hedhë ingredientin e gabon, e kam mendu që kjoj ingredient përshkon për Kazan, apo kjoj ingredient përshkon për tenxhere me presion. Qeveria duhet të ofrojë gjithmonë informacione dhe materiale të cilat janë të bazume dhe nuk lejmë vend për interpretime dashakeqe. Në momentin që ti e ke lanë vetë fundin, pra ku ta kanxhohen interpretime dashakeqe, atëherë ke qenë ti ai i cili hodhe qepën e prishur. Afërmen gjitha edhe në të nxerëm e presion të dite, po njësoj pagje keqe sa dhe nga zanë. Përse shena nuk është teknologjia ajo që e bënë në ndryshme,
por është ingredienti i cilin ofron pikërisht ata cilët duhet ta ofrojnë. Qofse ti nuk flet, qofse ti nuk komunikon, qofse ti nuk lejon që njerëz të caktuar të punojnë dhe në fund fare produktin e tyre të dalin dhe ta komunikojnë përmes medias. Por gjithkund, edhe në rasin më thjeshtë, puna shamis, merrni shamin, domethënë unë besoj që njerëzit duhet marrin masa si masa saj që ka qenë gjë më e zgjuar që ti ke thënë si institucion. Po nëse mërenë për mërenë po të njëjtës fjalë, maska bëhet në një copë, pantalloni prem nga, do të thotë vetje dhe gjenerove, vetje prishe ingredientin, dhe nuk është çështje medie pasaj. Pra, në koncept, për gjatë kohës që u tha që maska të mbronë dhe dhera, dori që maska mund tjetë edhe një shamje cila vendoset, pra dhe gjenerove konceptin e maskës. Vetë produkti u dhe gjenerove, afrmensh, s'ka lidhë me kazanë. Në nëse fondë, ku beson në sot? Unë beson në sot. Që do të thotë Zoti, do të apoj një ditë Shqipërinë? Që do të thotë Zoti jemi ne. Ne e shqisim që konë Zoti, ne themi Zoti është diku. Zoti jam unë ti. Zoti është pjesë e një, një pjesë e natyrës, pjesë e... Pra, po e brënda futëm, atërë do të kuptojmë që ne jemi gjithë njerës me Zoti më në nëshmë. Pra, ne nuk duhet të presim këto? Ne nuk duhet... Duhet presim vetën, pra, zjo. Zjo amon, zjo është i zjo e tjetëri. Kemi fillu, ne jemi njësia. Pra ne zbashku dhe bëjmë këtë punë, mos presim nga jashtë ku, ne zbashku, po duke fillu nga vete. Jo duke thënë tjetëri që ti, jo, unë i pari, bashkë me ty, bashkë me tjetëri. Faleminderit. Faleminderit shumë, Avim.